pas që kemi bërë një javë punë përgatitore me gjitha procedurat, gjitha lejet. Si që jeni ndjeni, kemi përmbyllur edhe fazën e shpronësimit të 12 familjeve që ndodhen këtu. Në bashkëpunim plot me bashkinë e Fierit, janë treguar mjaft njerëz të ndryshëm për të qenë të drejtë. Procesi është mbyllur me sukses, agjencia e shpronësimeve ka bërë gjithë procedurën, ndërkohë që prej disa ditësh kemi nisur punën edhe në Osren për të dhënë këtij kantieri energji elektrike dhe sigurisht edhe akumi për të sjellë sa më parë linjën e ujit. Ndërkohë duke nisur që dje, pasi janë bërë të gjitha materialet e duhura për piketimin dhe gjithçka tjetër, kemi nisur nga puna për kantierin dhe pritet që deri ditën e 9 të ketë një fuqi punëtore mbi 200 punonjës edhe rreth 20 inxhinierë të cilët të fillojnë pjesën e ndërtimit të spitalit edhe gjithë shka tjetër që do duhet të saj përket logistikës për rreth të saj zonë. Po për të ullim si do për shtostimin e ullimve, si do e bërë? Kemi bërë edhe një proces, apo jo me bashkin, për vlerësimin, tuta. Për vlerësimin është bërë procesi i vlerësimit të ullinjve dhe ato do të hiqen që këtu do të vendosen diku tjetër. Pra do të postohen ullinjve, pa u dëmtuar. Te kemi diskutuar dhe me kompaninë dhe sot pas orës 12 do të filloj postimi i ullinjve. Spitali vendoset në këtë pjesë. Spitali vendoset në këtë pjesë. Kemi vendosur edhe një pjesë të kantierit tek magazinat që ndodhen aty pranë. Spitali do të jetë i shtrirë në gjetësi, apo jo? Edhe duke pasur paralel me rrugën dhe duke pasur pastaj të gjitha pjesët e tjera. Patjetër, do të thotë do shtrihet si çdo gjetësia e rrugës. Ja për të dhënë. Ne të thosh më afër atë ullimit deri aty. Do të kap gjithë këtë pjesë deri aty. Nësa së përfaqë është rrje? Dhe në së përfaqë 5.000 metra katror, 13.000 metra katror janë një onë ngërtimi, pjesët tjetër janë ambjente ndimëse dhe parkimit. Në ndërko kërë në marë edhe masat e dura, kërë ministrë për sa i përket edhe pjesës të punojshme, ashtu që kemi të nga të uime, një pjesë e mirë e tyre vinë nga të ushqia, duke ishën së qështje ekspertize. Pa tjetër që do të ketë punoj një zëvëndes, ka njësur kontaktet apo jo e visë me kompaninë zëvëndeshe për të dhëmë support edhe me punoj një nga zona që do të kanë ekspertizë në ndekin. Me gjitha të ne kemi marrë gjitha masat dhe për akomodimin e gjithë grupi që vjen nga të ushqia, që së thash janë më shumë se 200 veta, në ndërkohë dhe 20 inxinjerëve të cilët do jenë ata që do nisin punët e para që kanë dhënë në konstruksionin, ndërmimin dhe gjithçka tjetër, duke pritur më pas vijnë dhe grupe që do të merren me pjesën elektrike, me ngrohje, kondicionimin dhe gjithçka tjetër që do duhet për ta përfunduar spitalin. Duke se jemi në afatë, kemi pasur bashkëpunim plot me gjithë institucionet shtetërore, janë përgjigjur gjitha duke nisur nga bashkia e Fierit edhe deri tek UKT-ja apo gjithçka tjetër që gjerta apo jo, na është dhënë mbështetja, nuk na ka munguar nga asnjë institucione. Ne kemi përfunduar të gjithë projektin anën teknike mjekësore në të gjithë spitalin do të ketë praktikisht 6 krah, të cilat do të jenë pavione. Do të kemi përfunduar me Ministrinë e Shëndetësisë Turqisë të gjithë detajin teknik për sa i përket pajisjeve dhe aparaturave. Tashmë do të kaloj dhe marrveshja në Këshill të Ministrave, e cila përcakton gjithashtu dhe gjithë detajet për sa i përket mobilimit, qoftë mobilimit spitalor dhe pajisjeve mjekësore. Shërbimet tashmë janë përcaktuar nga ekspertët e të dy palëve dhe gjithashtu është përcaktuar dhe modaliteti për administrimin dy palësh, duke përfshirë gjithashtu edhe ekipin turk që do të vi për administrimin e spitalit. Domethënë është full me të gjitha është me të gjitha pajisjet mjekësore, duke filluar nga të gjitha shërbimet. Me të gjitha shërbimet, pra do të përfshihen nga shërbimi urgjentës, kirurgjisë dhe shërbimet e ORL-së, okulistikës, pra gjitha ato shërbime që kërkohen dhe kirurgjia gjithashtu e cila do të ketë përfshirë edhe një departament special për kirurgjinë speciale dhe pavionin e smundjeve infektive ku do të përfshim pra edhe një pavion COVID apo që do të na nevojitet pra për rritjen e kapaciteteve aktuale. Inxhinierët kryesorë, më duhet të them diçka kanë të përkthyesin me veten, nëse keni një pyetje specifike për sa i përket
Şu an için yok, teşekkür ederim. Bu momentin nuk është kemi ndërgjë. İşbirliği içerisinde başladık bu işe. Kemi filluar në punime tot me çdo kompani këtu të mundshme. Hızla, dhe hızla inşaatımızı yapacağız. Do ta bëjmë ndërtimin sa më shpejt. Në kohën më të shpejtë të mundshme. Yardımlar için de teşekkür ediyoruz. 3 ay vardı daha uzun zaman. Evet, yok, evet. Onun için. Daha kovma şüphet muntla. 3 muay. 3 ay vardı. Biliyorum. Çok hızlanacağız. Emin olabilirler. Yemin ediyeni de kovuz şun tat. Edhe si pas asay do veprem. Sorumluluğumuzun farkındayız. Edhe yemin ediyeni de pozisyon që kemi dhe presyoni që kemi dhe të. Prandaj do veprem sa më shpejt dhe në mënyrë më efikase. İlgileri için de teşekkür ediyorum. Shumë faleminderit. Un kam një kërkesë që atyre familjeve që janë faktikisht shpënsuar edhe me mirë kuptim, duhet i takosh edhe që nga i zotria që un fola të ditë dhe ata zotrit e tjerë ti ofroni mundësinë që punojnë këtu. Pra në çdo lloj pozicioni që ata mund punojnë duke pas parasysh aftësinë e tyre, duke pas parasysh edhe nevojën e tyre që të jenë të përfshirë këtu. Që nga roje kantieri deri tek punëtorë, deri tek teknik, nëse ata se nuk e di çfarë aftësish kanë si mund të përfshihen, po unë do doja që ti kontaktosh sot edhe t'ju thuash që të japin ato të dhënat e tyre, pastaj të flisni me kompaninë edhe mundësisht t'ju jepni mundësi që të përfshihen. Pastaj zuan është temë tjetër, është puna tyre. Tjetër se të kërkohet minimalisht, do kërkohet diku ke 600 veta fuqi punëtor vendase, automatikisht do ketë të kompleksiteti i madh i punës së kaq. Nëse ata janë parë të vetë. Takoj merju çfarë janë disponueshëm të bëjnë, nëse duan përfshihen ku të punojnë. Jebja një kompanis edhe ti përshim. Ok? Perfekt. Bereqet. Pavarësisht se nuk ai qenë fort i mirë dhe s'do jetë deri në fundjavë, megjithatë ne nuk kemi problem, nuk është se na pengon për diçka, po vazhdojmë me të gjithë kantierin pa asnjë lloj problematike. Të gjitha pajisjet siç e shpjegoni tashmë dhe me makinerinë. Ato të akomodimit të tyre punëtorëve që vinë në zgjidhje. Po e zgjidhin, sigurisht punëtorët do jenë shumë ata që do vinë dhe kjo zonë nuk është se ka kapacitet të shumë të ndaja, megjithatë i kemi akomoduar edhe në Patos dhe në zona tjera dhe kemi ndihmën e bashkisë. Ndihmën e bashkisë për sa i përket transportit, pasi do jetë një gjë që do ketë kosto dhe bashkia do mundohet që ta mbulojë pa rënduar donatorët në këtë rast. Pra gjithçka është e zgjidhur, nuk shohim ne problematik për momentin, do t'ju mbajmë siç u mbajmë çdo ditë informuar revisin nga kantieri për gjithçka që ndodh. Në çdo rast ne kemi komunikimin 24 orësh, pasi kur e ministri punohet pa pushim. Dhe me thonë grupet e punës e në gjithmonë të rrenë edhe gjatë punit tret, me çdo gjë që është e mundur për të punuar gjatë natë, sigurisht me ndriçim dhe gjithë qëra tjetër, si që i thashë është e është reguar e gashme dhe ka sjell linjen me njëherë në të zonë, ndërkohë që për punohet për të sjell tre fazore, ashtu si që kërkon edhe standartet e një spitali dhe si që Ministria e Shëndetësisë na ka bërë me ti e shumë aturimi se çfarë është infrastruktura dhe logistika që ata duhet të kenë për operimin e këtij spitali, sidomos me parametrat e larta që ky spital ka për arsye parametrave të lartë. Dhe mendoj kryesor të spitalit kanë lidhje me gjithë ato implantet e ngrojes, stojes, turave të ujit sanitar, gjitha këto janë kombinim me Ministrinë e Infrastrukturës pra për edhe për të verifikuar cilësinë dhe cilëtetin, të cilat nuk do të mungojnë sepse kemi të gjithë standardet e garantuara të cilësisë. Saj përket ujë të pishëm, është duke u punuar aktualisht, edhe maksimumi ditën e martë ujë pishëm do tjetë këtu, po vjen me të njëjtin burim që furnizohet qyteti, po zgjatet linja nga qyteti deri këtu, është afruar rreth 200 metra larg spitalit. Që maksimumi ditën e martë vjen dhe ujë pishëm. Perfekt. Thank you very much.